sepse nuk dojmë pas gjakderë dhe treja. E nuk ja dojmë një qytetarit Kosovës me e pa për shalë një polet që vritit ose një ushtari jani, por në rrasë do t'jenë ose kërkohet një këtu do t'jenë. Nuk jam për atyne që I kënë Durrës, asë në plazhat Ulqinit, po këtu do t'jenë. Në vedane edhe jam ndoshta e të pakve që se këmë bo një minut jashtë teritorit të Republikës Kosovës për 18 mujë luftime në Kosovë. E të saj përket ndarive, mureve, nuk do lejoj mure, sepse kua e mureve I takon të kalumës. Bota është ka hapet, bota është ka zhvillohet, sidomos pjesa e Evropës, që ne jemi pjesë e Evropës, pa mbarësisht që nuk I gëzojmë të drejtat në doshta si qytetarë, por nëse shini geografikisht, ne jemi pjesë e mrençme e Evropës. Edhe vizioni janë është pro Evropës, pro institucioneve euroatlantike, edhe kjo është qëllim a priori që se cili e kemi, edhe nuk do të lejojmë që të ketë mure, por jemi të kjartë, veprimet që I po I bojnë, jonë veprimet të gabushme.